Modeli nisur nga Bashkia e Tiranës për gjelbrimin e krye qytetit do të zhvillohet edhe në qytete të tjera pas 28 qershorit. Kështu ka premtuar kryetari i Bashkisë Tirana, ndërsa ka mbjell 37 pisha në bulevardin Dëshmorët e Kombit në emër të nismës një qytetar një pemë. Do ta transformojnë qytetin e Tiranës në zemrën e një zhvillimi të shekullit të ri